Të dashur nxënës, unë shpejtova të hyj para mësuesit në klasë. Ah, Gjelbrina, pas ke ardhur? I, mësues, unë jam që moti këtu. Pso vënove? Po vënove unë Gjelbrina. Unë jam i sakt, por ti ke ardhur pak më herët. Isha në internet, dërgova një letër elektronike. Pra, të dashur fëmi, mirë se erdhët në klasën magjike. Rrugës, kak po vija për këtu, pash një i riq. Cili është tingulli që dëgjohet tek fjala i riq? Tingulli i. Po, ku thash se isha pak më parë? Ashtu pra, në internet. Edhe fjala internet fillon me tingullin i. Pra, besoj se e kuptuat që sot do të mësojmë së bashku shkronjën i. I, unë si kur e pata sot një ndjenjë që do të amësonim shkronjën i. Pra ndaj dhe kur hyra, bëja i. Pra, në zënës të dashur, sot do të amësonim shkronjën i. Do të shohim se si shkruhet dhe se si shqiptohet shkronja i. Cilët fjale fillojnë me i? Do të amësonim fjale të urta, por edhe gjë e gjëza. Sërisht, unë dhe Gjelbrina do t'ju shëtisim nga klasa magjike në për botën magjike të alfabetit të gjuhës sonë të bukur Shqipe. Unë besoj se dhe fëmijëve do t'ju pëlqej shumë, mësues. Unë kënaqem shumë. Pra, pa humbur kohë, do të vazhdojmë me shkronjën i. Dëgjuam disa fjalë që fillojnë me tingullin i. Por, si që dini, shkronjat dhe tingujt nuk vendosen vetëm në fillim. Si çdo tingull tjetër, edhe shkronja ose tingulli i mund të vendoset edhe në fillim, edhe në mes, po edhe në fund të fjales, varsisht nga fjala që e përdorim. Për shembull, fjala interneti ka një i në fillim dhe një i në fund. Fjala vizatim ka një i si tingull të dytë dhe një tingull i si tingull të parafundit. Si? Imitim. Po shumë bukur. Të lumt. Pra, fjala imitim ka tre tinguj i. Pra, vazhdojmë të dashur nxënës. Gjelbrina, a je gati? Unë jam gati, mësues. Edhe fëmijët janë gati. Ja i shoh disa nxënës që kanë marrë librat dhe fletoret para vetës. Atëherë, ja fillojmë. I e madhe e shtypit. I e vogël e shtypit. I e madhe e dorës. I e vogël e dorës. I riqi. I insekti. I instrumenti. Të dashur fëmi, tani të shohim se çfarë gjë gjëse na kanë përgatitur Lorena dhe Klouni. Ta gjë interesante këtu. Ua! Po va, që mund të jetë kjo? Kjo që po lëviz? Do t'a marë dhe do t'a qaj në shtëpi që të luaj me këta. Sa e mirë që që ka. Kjo është i rish! Po? Lorena, e bajtë largohemi nga i rishin, sepse shishma më rinishtin!
Më mirë të luaj me ty, se sa me këtë kafshë. Që ma shpoj kishti? Mishka, vazhdojmë lërën me gjegjeza. Po, me gjegjeza, më mirë që të luajmë, Florena. Më thua një gjegjez dhe unë të ta gjegjë për gjegjën sot. Krahës kapur, fluturon, gojës kapur, fjallë për qon, si njeri ju. Kur me ndon, në përbot, vjen e shkon. Do me thënë, krahës ka, por fluturon, mendjes ka, dhe nuk me ndon. Jo. Kështu e? Krahës ka, ska? Por fluturon. Gojës ka, po fjallë për qonë, si njeri, ku me ndonë, në përbot vjen e shkonë. E di kështë, e di! E di kështë, është... Ajde, Lorena, ma thua e vetëm shkronjën e parë. Shkronja e parë është shkronja i. I? Shkronja i? Po. E, atëhere është... Tiriqi! Jo! Nuk është Tiriqi. Po është... është... Nuk të athem. Nuk të athem. Ajde ti e di, se përshat? Unë e di. Interneti. Unë internetin e shtëpije kam të si nuk e di ju se interneti është. Eh, mërklon, fëmijët din më shumë gjegjeza se ti. Interneti pra, interneti është i shpejt, i përqon fjalët me shpejtësinë e mendimit. Nëse mendojmë do një vënd, me një herë të shkon mendja atje. Ju me siguri që e gjetët që ishte interneti. Dhe me qëra fjala për internetin, kush bën gara me fjalë për mes internetit? Ashtu pra, gjyshi magjik. Mirë se erdhët, fëmijë të dashur. Sot po mendoja për internetin. Dikur, kur unë isha fëmijë si ju, nuk ishte internet, kompjutor, post elektronike. Sot ka. Më besoni, me internet, me post elektronike, unë mësoj çdo gjë. Lexoj libra, flas me nipërit të mesat, të afërmit e mi, me miqtë e mi. Dikush sot më kishte dërguar në internet disa fjalë të urta. Cili? A, ti mi ke dërguar. Të falënderit shumë. Ishin të forta. Ti kam mësuar gjyshi? Mirë, bukur shumë. Fëmijë të dashur, edhe ju tjerët duhet të mësoni fjalë të urta. Nga gjyshërit, gjyshët tuaja, mi dërgoni mua. Ndërsa unë me këtë mikun tim që baj gajsh, do ditë do t'a mundi, do t'a shtangi fare me fjalet që do t'i mi dërgoni ju. Njërë, hop, me edhe një, pritni. Aha, buka prej qjeli zvjen. Buka prej qjeli zvjen. E mirë. Dhe më thonë, ne duhet të punojmë, të mësojmë, se asgjë nuk na vjen prej qielli. E fort. Unë do t'ja dërgoj një fjalë të urtë që ma t'ke dërguar ti. Po, ata që ta kam mësuar gjyshyrët. Si ishte? A, e kam të shkruar këtu, pritni. Më mirë është të meritosh e mos të fitosh, se sa të fitosh e të mos meritosh. Kjo dhe ta shtang fare. Ka dhe me thonjet e fort kje fjale urt. Shumë të fort. E kuptoni këtë të dashur fëmi? A e kuptoni? Pra, asnjëherë nuk duhet shpresojmë të kemi diçka që nuk e meritojmë. Në qovë se e meritojmë, duhet të kemi. Në qovë se nuk e meritojmë, s'duhet të kemi.
Më mirë më shumë të punojmë, se sa të presim të na pikë diçka nga qielli. Mirë? Mirë pafshim. Në sytë e fmija s'ka veç një turi Doja shokët shoqët Në shkyç të undoroj Të hip në anije Diku të rëndroj Për ecë të mos ale Të gjithë familje Të këtë urdhëtoj Me anije Të më hip në të gjithë familje Dhe që këndi në përbot Së bashku ta krijoj më bodën të është të një shumë joj Gjelbrina, ku ishe? Përse u vënove ka shumë? O, mësues, ishim të kori zizlonjat, e dëgjuam një këngë. O, po mos o mërzi, do t'a dërgojme dhe ty për mes internetit. Do t'a dëgjosh edhe ti. Mirë që keni kujtuar, sepse edhe unë i dua shumë ato këngë. Por, ju të dashur fëmi, a ju pëlqen profesioni aktorit? Sepse tani do të vizitojmë një zonjë të nderuar e cila do të na flasë për profesionin e saj të bukur. Dashur fëmijë, po ju përshëndes. Unë kam emrin me shkronjën I. Një shkronjë shumë e lehtë që paka shumë në fytyrën tuaj krijon një buzëqeshje. Ju kujtohet ndonjëherë kur ju thotë dikush qiz, është për shkak të shkronjës I në mes që ju bën të buzëqeshni. Emri im është shumë i dashur për mua. Unë e dua shumë edhe falenderoj babin edhe nonën time që ma kanë bën këtë emër kaq të bukur, I Lire. Edhe dini pse është i bukur, sepse tregon prej nga e kemi ne prej ardhjes, ne shqiptarët. Do me thënë, në qofë se do të mësoni në histori në klasën e 5, do të mësoni të gjitha fiset I lire. Qka është karakteristik tjetër për shkronjën I? Për shkronjën I është karakteristik tjetër sepse është një shkronjë shumë e lehtë për ta shqiptuar, dhe askush nuk ju zë për goje pse e thoni keq shkronjën I. Ju kujtohet shkronja tjera problematike për moshat e vogla, që bëhen thuthuq fëmijët që nuk mund t'i theksojnë, ndërsa ia është shumë falënderuese që ju mund t'a shqiptoni shumë lehtë. Karakteristik tjetër e shkronjës I që është shumë interesante është, sepse është shumë e thjesht për t'a shkruar. E merrni një laps dhe një vizë drejt e tregon shkronjën I, shkronjën e 18 të alfabetit. Qofës është e madhe, nuk ka kapel. Nësë është e vogël, e ka dhe një pik lartë që e tregon që shkronja e vogël e cila e ka një kapel lartë. Shkronja I është gjithashtu e lehtë për ta shkruar, por në qofës e marim, nëse kuptojmë më tej për shkronjën I, nëse shojmë si figur, ajo tregon paka shumë që ne si njerëz duhet të jemi edhe të drejtë. Apo jo, është I, është e drejt dhe duhet jetë I njeriu shumë I drejt dhe shumë të qëndroj vertikalisht ashtu si që të mësoni të ndëgjoni këtë fjalë kur të rriteni pak. Kështu që,
Bus qeshri kur të fotografoni me i dhe mos i harroni preardhjen e gjithë shqiptarve dhe fiset i lire që të t'insoni më vonë. I përshëndetje! Imitimi i insekteve. Iliri i vogël ishte shumë inspiruar nga insektet. Ai dëgjonte me kujdes zhurmën e insekteve dhe më një herë fillon të ti imitoj. Iliri e kishte shtëpinë afër lumit ibër dhe aty dëgjonte vazhdimisht insekte. Një ditë Iliri tek po imitonte bletët, shoqja e tij Iliriana dëgjonte me vëmendje. Asaj i dukej shumë interesant si Iliri mund të imitoj aq mirë insektet. Iliri pasi e pa Ilirianin që po e shikonte, u ndal së imituari. Por Iliriana ju lutë të vazhdonte, sepse imitimi i tij ishte shumë interesant. Ajo e inkurajoi Ilirin të vazhdoj me këtë, sepse kishte talent. Pasi qëndruan së bashku pranë lumit ibër, ata e përshëndetën njëri tjetrin. Në shtëpi, Iliriana tek po fliste në internet me Ilirin, i tha ati që imitimi insektëve që bënte ai i dukej si instrument muzikor. Ata planifikuan që të nesër më të dalin pranë ibrit dhe së bashku të imitojnë insektet. Me siguri keni dëshirë ku të rriteni, të ngisni makinën. Për të ngarë makinën duhet të keni mbushur 18 vjetë dhe të paiseni me patent shoferi. Patenta e shoferit është një si diplomë që merret pasi të përfundoj kursi për të mësuar se si i jepet makinës. Kjo patent merret në autoshkollë. Gjatë kursit në autoshkollë mësohet jo vetëm se si drejtohet makina, por edhe shenjat e komunikacionit dhe rregullat se kush ka të drejtë. Mësohet se këmësorët kur janë duke kaluar rrugën kanë të drejtë të parakalojnë, por edhe të shenja me fëmijë tregohet se aty ka shkollë, prandaj shoferi duhet ta ngadalësoj shpejtësinë. Ai që i mëson të tjerët për t'i dhënë makinës quhet instruktor. E shikoni se si i tregon instruktori se çfarë duhet të bëjë? Veturat e autoshkollës janë të pajisura edhe me frena nga ana e instruktorit që ai të mund ta kontrolloj makinën nga ana e tij. Prandaj nuk mësohet i jepet makinës me vetura normale ose pa instruktor sepse mund të ndodhë ndonjë fatkeqësi. Pra, ju fëmijë të dashur, derisa ti mbushni 18 vjet, mësoni shenjat e komunikacionit për këmësorët. Si kalohet rruga te zebra ose te semafori? Si duhet të esni për skaj rrugës ose në trotuar? Ndërsa kur të rriteni, do të regjistroheni në autoshkollë dhe do të bëheni shofer të kujdesshëm. Të dashur fëmijë, është momenti i vizitës së shkollës. Era Teba më thotë që kësaj herë do të vizitojmë shkollën fillore Selami Hallaçi në Gjilan. Gjelbrina! Gjelbrina! Si kur duket, Gjelbrina ka shkuar për para. Era Teba, shkojmë? Përshëndetje, nxënës. A mund t'i përsërisim shkronjat që i kemi mësuar deri më tash? Sepse sot do t'a mësojmë edhe një shkronjë të re, kështu t'i shojmë ato që i kemi mësuar. Cila shkronja i mësuam? A. Lë. Shkronjën O. O, shumë bukur. Shkronjën P. Shkronjën P. Sot do t'a mësojmë një shkronjë të re. Është shkronja I. A mund t'a shqiptojmë të gjithë? I. Shikone si po del zëri? I. Po has dikur në pengesa? Jo. Nëse zëri nuk has në pengesa, qëfar është kjo? Jona? Është zanore, shumë bukur. Shkronja i është e letë për ta shënuar. Kjo është i e madhe e shtypit. Shkruhet në dy fushat. Kjo është i e vogël e shtypit. Shënohet vetëm në fushën e ngushtë.
të bërë fjallë. Para se ti bëjmë fjallët, që ka formojmë arti? Rokje. A mund formojmë rokje, qohim? Ta bashkojmë ijen me shkronjën njërën bashkëtinglore. Ta marim lë. A mund të gjejmë do një fjallë me rokjen li? Etna urdhëro? Lili. Lili. E bashkojmë ijen me bashkëtinglorën P. P edhe i së bashku na japin pi. Edrina, na i thuaj ndonjë fjalë tjetër me li? Poli. Poli, shumë bukur. Po li. Opali. Pali. Piti. A do të mundoni ta gjeni cila fjalë fshihet në këtë katrorin magjik? Shënoj e klutën fjallën që e kemë bitu. Leka, cilën fjallë e gjete? Popajnë. E një popajnë të? I bukur është vendim si lulet. I dashur është vendim si përindërit. I dashur është vendim si përindërit. Vërtet, nxënësit e shkollës fillore Selami Hallaçi ishin shumë të përgatitur. Mësoni pra, të dashur fëmijë, ndoshta herën tjetër do të vim për vizitë në shkollën tuaj. Era Teva? Miru pafshim! Miru pafshim! Miru pafshim! Shut the